poezinë, për për po, masat po, e po, mia, apo për gjërat e mia. Unë jam ndier keq. Edhe Iliri tash, edhe Miri më përmendin të pirën, por ça vetëm me bullizma mund t'ja dilni juve kundrejt meje. Unë kam shkuar kam ardhur, hajt të bëjmë një bisedë artistike. Kë tha? Ku? Lore. Hajt të bëjmë një bisedë artistike, hajt të zihemi për një gjë me peshë, për një gjë me bazë. Mos zihemi për budallaqe. Tashi, më përmendi dhe Iliri këtë të pirën, vëlla. Se s'dole të pish në një rand, s'dole të pish në një Tani, s'dole të pish në një gjë. Ma trego fiks, se unë dëgjova vetëm momentin që që m'u duk shumë i rëndë edhe dola me vrap. Po ne, nejse, nuk s'ia vlen. Ti, jo, jo, nuk e vlen. Cilin moment? Kur si lindi? Kush kjo me Ilirin? Me Mirin. Me Mirin? Po. Kur të dalin klipet, ta shikojmë si ka dalë fiks. Okej, okej, kaq. Në qoftë se dalin. Kaq. Qoftë se dalin, sa është arsye. Kaq, Të risha mund. Kaq, kaq. Po, që jam ndier keq, jam ndier super Po, keq. patjetër, mos është është Jam ndier super shumë e ulët. Do të edhe ta, Miri tani rregulloi tani në fund, po ku ke pirë ti tha ti i hap tha i heq nga njëra dhe i le. Ha. Jo mo, se e pa që e pa që u preka se ma përmendi dhe Iliri. Jo po del pi ti, jo po del ben. Ha me nëna, s'dole të pish me nëna. Mos më fol si nëna mua i thash. Po ne kemi bërë shaka. Po kur kur ke gjëra drejt për drejt, më fol drejt për drejt. Se unë parukën e nënës e hoqa. Pse s'ja kam përmendur unë fustanin këtij? Apo t'ja përmendësh ti fustanin që u fut ky ditën e parë? Se pse më përmend nënën ti mua? Unë a thash që unë po iki tani të heq parukën edhe po vi si vetja ime. Hoqa rrobat e nënës erdha me rrobat e mia. Apo jo? A ndodhi kështu? Po, po, po. Nuk dua të më jepni të drejtë ore vëlla, se unë ju konsideroj, jo, po edhe më thoni në qoftë se jam unë gabim. Nuk nuk absolutisht nuk pres të më jepni të drejtë, pres edhe mendimin kundër se ndoshta reflektoj unë. Mm. Po unë ju thash, që unë po heq rrobat e nënës dhe po vi si vetja ime ditën e parë. Tashi ti, jo një me dy me nëna me nëna. Ajt kur po bënim lakror që parë, bakllava që parë, jam bajta si shaka si loj, patjetër se po kënaqeshim, e një dy herë të tjera dhe ashtu, po jo të më përdorësh nënën për të më thuar, për të më thënë gjëra që s'm'i thua dot në sy, që do të m'i thuash larg e larg. E kupton, se Ilirit i djeg akoma ajo e para. Po, normal. Po jam treguar unë budalla që nuk e shfrytëzova edhe t'ia nxija jetën që me atë të parën që ndodhi dje. Që t'ia zgjasja edhe një çik më shumë unë ata edhe. Nejse, s'ka gjë. Këtu jemi. Nuk ka gjë që s'lahet në këtë botë, ore. Mos e le me ndiku fare, mos e le me stresu. Ore, nuk më ndikon, vëlla. Bim të ndikon, të ndikon se është goditje në brez, të ndikon, patjetër. Unë jam i bindur që... Po patjetër, mos është lojë e pisët, të ndikon.